Stina e dimrit po largohet dhe po i lë vendin ardhjes së pranverës. Ndonse temperaturat ditët e fundit kanë qenë ende të ftohta, atmosfera në qytet tregon se pranvera po troket. Sheshi Iliria është mbuluar me një dekor shumë ngjyrësh që ka sjell atmosferën dhe ngjyrat e stinës së verës. Bashkia këtë vit ka menduar që të sjell sadopak momente gëzimi në qytet, duke zbukuruar qendrën e tij me shumë ngjyra. E shtuna ka gjetur qytetarët në sheshin përpara bashkisë, ku të gjithë janë munduar të kalojnë momente qetësie dhe gëzimi. Zbukurimi i qytetit i paraprin ditës së verës 14 marsit, një fest pagane kjo që simbolizon largimin e stinës së dimrit dhe ardhjen e pranverës, ripërtëritjes së natyrës, bimësisë dhe ardhjes së ditëve të ngrota.